Titullin e xhirën e fundit të Superligës nga Ballkani nisi të festojë nga ajri. Pak para ndeshjes tifozët kishin zënulse dhe vend për të hyrë në stadium më nuk ishte. E për titullin i emocionuar ishte tifozi Korab Elshani, i cili priste ta festonte me fitore, ku në fakt ashtu edhe doli. Ballkani duhet me fitu se ka ekipin më kualitativ. Në sfiden me Kuqebardhë të organizuar erdhen burra, gra e fëmijë për ta përjetuar ndjesinë më të bukur që te futbolli. Madje biletë në tribun ka siguruar edhe një tifoz me fanel të dritës, duket se ka shijuar fitorje portokallinjeve. Megjithatë, deri te nisja e ndeshjes kishte kogja punë. Gjilani respektoi kampionin e shpallur javën e parë duke i bërë kordonin e nderit. Ndërsa topin e parë e preku legjenda e Suarekës Koba, i cili elektrizoi turmën, madje Gjebraila Dezen edhe Tymuset dhe në kor këndonin emrin e tij. Sfida nisi me dominimin e Ferrandesve, mirë po goli paro deshte pritej rreth 24 minuta. Mbrojtësi Lombard Dëllova me një goditje të sakt nga distanca elektrizoi tifozit vendas. E në fest nuk munguan as dysha Gripshi Krasniqi, ky i fundit realizoi gol me asistimin e të parit, saktësisht në minutën e 39. E reagimi ishte ndryshe në të dy bankinat, te Kuqebardhët u mban te koka, ndërsa te portokallinjet gëzimi ishte i madh. Mirë po portieri Stivi Frashi festën e kishte me të veçant më zemrën e drejtim të tribuna. Më përsi prej 2-0 mbyll edhe pjesa e parë, derisa shikuset nuk u ndalën se kënduari. Ndërkaq një pjesë e futbollistëve të Ballkanit pushimin e pjesës së parë e shfryzonin duke lozur me fëmijët e tyre. Kurse pak minuta pa filluar pjesa e dytë u vendos edhe flamuri kombëtar, ndërsa dikush kishte zgjedhur një mënyrë të veçantë për ta shikuar ndeshjen. Ndërkohë në minutën e 63 Kuqebardhët fituan 1-11 mjetësh. Kjo nuk u prit as pak mirë nga vendasit, pasi mbetën edhe me një futbollist më pak. Lubar Dëllova ishte ai që u ndeshkua me karton të kuq. Përsi për goditjen e mori Progni, i cili e dërgoi topin në rjet, mirë po penaltia u përsërit sërish, pasi Frashi kishte dalur nga via e portës me herët para se të gjuante Progni. Numri 77 i Gjilani nuk pajtoi me vendimin, por dakord me gjyqtarin u tregua gardiani i Ferrandesve, ku edhe priti penaltinë e dytë. E tani goditja pret Frashëri. Në tentimin e dytë nuk është i saktë. Por 10 minuta para përfundimit kryetari i Suarekës Bali Muharemaj me presidentin e FFK-s Agim Ademi dhe ai Ballkanit Arsim Kabashi liruan tribunën me herët për t'u përgatitur për ceremoninë e titullit. E bankina portokallinjeve ngritur në këmp prisnin përfundimin e ndeshjes. Momenti erdhi, futbollistët brenda fushës nuk i përmbanin lotet e ata në bankinë ishin të gjithë me duar lart. Megjithatë, pak para ceremonisë futbollistët shfryzuan të festonin me tifozët, derisa skena ku pritej të ngrihej titulli të ishte gati, ndërsa disa nga familjarët dhe tifozët shkëmbyen foto me lojtarët e ndeshjes. Trofeu u ngrit më në fund lart dhe atmosfera lulëzonte në stadiumin e qytetit të Suarekës. Portieri Stivi Frashi, edhe pse pengoi nga një insekt, fjalët nuk i ndali dhe tha se trofeun e priti nga fillimi. Një gjë që kemi punuar shumë edhe nga momenti parë që unë jam bashkuar Ballkanit, kam menduar vetëm ditën e sotme për të qenë real, sepse kemi besuar shumë te ky titull dhe më në fund e arritëm të festojmë sot. Kurse presidenti Arsim Kabashi theksoi se pas arritjes së trofeut është ndar i kënaqur. Po, normal se këtë arrijet qëllimi, jemi shumë të kënaqur, edhe ishte një punë shumë e gjatë, e mundemshme, po në fund ja dalëm edhe normal se jemi shumë të kënaqur. Trajneri Ilir Daja foli për Ligën e Kampionëve, ku tha se kanë piketuar disa futbollistë, por që la enigmë emrat që do ta veshin fanellën e portokallinjëve dhe një pjesë e madhe grupit tha se do të qëndrojnë. E para do të pushojmë pak ditë, sepse sigurisht që kampionati është impenjativ me 36 javë. Pastaj të rikthehemi me energji të reja, sepse duhet të fokusohemi akoma më fort, se dihet që eliminatorët e Champions League-s është në një nivel më të madh se sa kampionati këtu në Kosovë. Kemi filluar duke qenë se na kanë dhënë edhe mundësinë fitimit titullit kampion për para 3-4 javësh dhe kemi piketuar pak lojtarë që do na duhen, sepse dihet që me këtë grup që kemi fituar kampionatin, ky do jetë grupi kryesor që do të ndërtohet ekipi jo vetëm për eliminatorët e Champions League-s, por edhe për kampionatin, por sigurisht do përforcohemi në disa vende që kemi më shumë nevojë për të rritur dhe rivalitetin, ndoshta për të rritur akoma dhe më shumë edhe cilësinë.
E kur jemi te pjesa e futbollistëve që do të qëndrojnë drejtorin deri në xhipi për TV1 edhe ekskluzivitetin, duke bërë të ditur se kanë arritur vazhdimin e bashkëpunimit me mbrojtësin Bajram Jashanica. Rreth 90% të futbollistëve do të jenë aty. Kemi vazhdu kontratën dje edhe me Jashanicën, kështu që besoj që jemi në rrugën e dur, do të mbajmë gjithë kontingentin, maksimum edhe shpresoj që sa më të kompletuar të fillojmë sezonin e ri. Ndërka që kapiteni Edvin Kuq na tregoi ndeshjen më të vështirë dhe fitoren më të bukur. Ndeshja më e vështirë edhe ndeshja e cili kanë bërë ndryshime është ndeshja jashtë kundër Drita Angjëllaçe që na fiton 0-1. E keni shumë ndeshje të vështirë, ama këto ndeshje është më e rëndësishme për na se klubi Ballkani asnjëherë nuk fitoi Drita jashtë në Angjëllaçe. Ose kundër Prishtina, se jena me një letar ma pak, Prishtina ka hub penalti, tani na fitoj 2-0. Ose deshja për mu që ashtu ma të bukur. Për klubin e Ballkanit, ky është i titulli par pas 75 viteve, dhe tani skuadra nuk do të ketë pushim pasi me 14 qershor do të mësoj dhe emrin e kundërshtarit në rrethin e par kualifikus të Ligës së Kampioneve.